O ju njerëz, Allahu është i mirë dhe nuk e pranon vetëm se punën e mirë, vetëm se të mirën. O shqehoni prej të mirave që a kam dhanë, e ngritë duart lartë dhe thëto zët, o zët, ka hangër haram, ka pirë haram, e qysh me ju bë, me ju ba, doaja ti në kapër. Pejgamberi Zotit sallallahu aleyhi wa selleme, e tregon një hadith pak të gjatë rëndësin e madhe që e ka të ushqyerit halal në pranimin e ameleve veprave, në përgjegjen e duas apo bërjes kabull të luteve dhe të duave të cilat luten musliman gjdo ditë dhe gjdo natë. Thëta i bekuar alejhi salatu vë selam, se që e cek e buhorere, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vë sellem, ja e juhennas, inna Allahë tajjibun la jakbelu tajjiba, o ju njerëz, Allahu është i mirë, dhe nuk e pranon vetëm se punën e mirë, vetëm se të mirën, wa inna Allahë amara al mu'minin bima amara al mursalin, dhe se Allahu i madhruar i ka urdhruar besimtarët me atë urdhër që i urdhëroi më herët edhe pejgamberët e tij. Ka thënë Allahu azza wa jall, ja ejuha rrusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, fa Allahu o ju të dërguar pejgamber, hani ushqehuni prej të mirave që ua kam dhënë dhe bëni vepra të mira. O qal, dhe ka thonë Allahu azza wa jall, ja ejuhel ladhina amanu, kulu min tajjibati ma razaknakum, o ju musliman, hani prej të mirave që u kemi fornizuar. Thumme dhekar rëgjule, ju tilu sefere, esh athë agbar, jemuddu jedehi ila sema, ja rab, ja rab, ومطعمه حرام ومشربه حرام وقضي بالحرام فأنا يستجاب له. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendi një njeri i cili është udhëtar, i plehnosur, i lodhur, i raskapitur, i ngrit durt lart, e thot o Zot, o Zot, ka për qëllim e lutë Allahun e madhruar me sinceritet. Madje është udhëtar, e udhëtarit i pranohet duaja lutja më lehtë se sa që i pranohet ati që nuk është udhëtar. Sepse kjo është edhe me hadithe tjera që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë se njëra prej rasteve kur nuk kthehet mrapa lutja duaja, është vë da'a vë të lë musafir, duaja e udhëtarit. Andaj do të ashfrëdzej udhëtari, udhëtimin e ti për të lutur, për të lutur të madhën Allah, për dënja dhe për aheret, sepse është me afer me ju pranu duaja. Më rëndësin këtë hadith, pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wa sallam, pa thët një njeri, është udhëtar, i plëhnosur, i lodhur, i raskapitur, dhe dënë me shfrytzu udhëtimin e ti, këtë kohë të ti, dhe me e lutë madhin Allah azza wa jall, e ngritë duart lartë. E ngritja duarve është edukat për me të pranu duaja me lehtë apo edukat e lutjes. Dhe thëto Zot, o Zot, pra i shpreh nevojat e ti të madhit Allah azza wa jall. Mirë për për thëtë pejgamberi aleyhi salatu vë selam në fund të hadithit, ka hangër haram, ka pirë haram, e qysh me ju bë, me ju ba, doaja ti në kabull. Qysh me ju pranu? Për ata, ulemat kanë thanë prej ty në Ibn Rajab, i cilje dhe ce këtë hadith, thëtë se kë hadith është prej bazave, të cilat të regojnë se ushqimi ka rëndësi shumë të madhe në pranimin e veprave të i madhi Allah dhe në pastrimin e veprave. Ushqimi mirë
të shqyërit halal, e pastran veprën dhe e bën që aje me opranu të i madhi Allah. Dhe kondërta, ushqimi i pest apo të ushqyërit haram, ndalën robin nga pranimi lutës e doas dhe i anjëllos veprën robit.